Përshëndetje miqtë e mi të vegjël. Mirë se erdhët këtu në kanalin ton Fun Kids Collection, ku së bashku do të hapim një tjetër lodër. Sot e ka radhën gërmat alfabetit, të cilat janë me magnet dhe mund t'i ngjisni në frigorifer. Prandaj edhe quhet gërmat për frigorifer, magnetic letter set, që janë gërma magnetike, të cilat mund t'i ngjisni në frigorifer. Brenda në kuti përfshihet një autobus shkolle dhe 26 gërma të alfabetit. Në fakt ky është alfabet anglisht, sepse nuk kemi pasur mundësi të gjejmë një alfabet shqiptar, por gjithsesi do t'i themi edhe gërmat në shqip. Pra ka 26 gërma të gjuhës angleze. Është nga kompania Leapfrog. Atëherë miqtë e mi të vegjël, pa humbur kohë, le të hapim kutinë. Ja pra miqtë e mi të vegjël, këtu kemi edhe lodrën që e kemi hequr nga kutia. Këtu kemi autobusin e shkollës dhe këtu kemi gërmat alfabetit anglez. Siç ju thash pra, ne do të punojmë me gërmat alfabetit anglez, sepse lodra nuk kishte gërmat alfabetit shqiptar, por gjithsesi unë kam lënë ca bushliqe ku do t'i përmendim gërmat alfabetit shqiptar. Atëherë, pa humbur kohë, le të fillojmë lojën tonë. Keni dëshirë të lexojmë alfabetin së bashku? Atëherë le të fillojmë. A, B, C. Këtu mungon një gërm. Cila gërm është? Q, D. Cila gërm është këtu? Mbas D-s, cila gërm vjen? Vjen gërma dh. E. Po mbas gërmës E, cila vjen? E. F. G. Mbas gërmës G, kush vjen? Gj. H. I. J. K. L. Mbas gërmës L, kush vjen? Vjen gërma L. M. N. Po mbas gërmës N, kush vjen? Vjen gërma Nj. O. P. Q. R. Mbas gërmës R, kush vjen? Vjen gërma R. Pastaj kemi gërmën S, dhe mbas gërmës S, kush vjen? Vjen gërma Sh. T. Mbas T-s, kush vjen? Vjen gërma Th. U. V. Z. Po mbas gërmës Z, kush vjen? Vjen gërma X. Y. Z. Dhe mbas gërmës Z, kush vjen? Vjen gërma Zh, e cila është edhe gërma e fundit e alfabetit ton të bukur shqiptar. Atëherë le t'i marrim gërmat një nga një dhe t'i vendosim
tek autobusi. Do të kemi muzikë, por do të jetë në anglisht. A, RB. A says A. And A, avenue. We're cruising down the avenue. Le të heqim gërmën A. Le të marrim gërmën B. Çfarë ngjyre është gërma B? Gërma B është ngjyrë blu. B. Bora. B says B says backpack. Don't forget your backpack. Heqim edhe gërmën B. Gërma tjetër e alfabetit është C. Çfarë ngjyret është gërma C? Gërma C është ngjyrë e verdhë. C. Cjapi. C says and C says C. Car. How many cars do you see? 1, 2, 3. Heqim gërmën C. Gërma tjetër e alfabetit tonë shqiptar është gërma Q. Q. Çekiçi. Mbas Q's vjen gërma D. D. Dorina. D says E shtypim përsëri. D. Driver. The driver steers the bus. Kush vjen mbas gërmës D? Vjen gërma E. Eja është në ngjyrën e kuqe. E. Ermira. Shtypim edhe gërmën E. E says E. And E says E. Engine. This bus has a noisy engine. E heqim edhe gërmën E. Mbas E's kush vjen? Vjen eja me 2 pika të balli, që është E. E. Ëmbëlsira. Pastaj vjen gërma F. F-ja është në ngjyrën blu. E vëmë gërmën F. F. Flutura. E shtypim edhe gërmën F. F says every letter makes a sound. F says Heqim gërmën G. Marrim gërmën G. Pra vendosim gërmën F këtu. Dhe gërma G është në ngjyrën jeshile. G. Genti. Vendosim gërmën G. G says and G green. Green light. Let's get going. E heqim gërmën G. Kush vjen mbas gërmës G? Vjen gërma Gj. Gj. Gjyshi. Dhe pastaj kemi gërmën H. H. Hëna. H says H. Horn. Hug the horn. Heqim edhe gërmën H. Kush vjen mbas gërmës H? Vjen gërma I. Ija çfarë ngjyre ka? Gërma I është e kuqe. Vendosim I-n këtu. I liri. I says I. And I says I. In. Bumpy road ahead. Everyone stay in your seat.
Mbas is vjen gërma j dhe është në ngjyrën e blu. J, jetmiri. Shtypim gërmën j. J says j. J says j. J. Jam. Traffic jam. So many cars. Heqim gërmën j dhe marrim gërmën k, e cila është jeshile. K, kreshniku. Shtypim gërmën k. K says k. K says k. Every K. Key. The driver turns the key to start the bus. Heqim gërmën k dhe marrim gërmën që vjen bas gërmës k. Cila vjen bas gërmës k? Është gërma l. L është në ngjyrën e verdhë. L, lulëzimi. L. L says L. L says L. Light. Yellow light. Better slow down. Heqim edhe gërmën l. Kush vjen bas gërmës l? Bas gërmës l vjen gërma l. L, lampa. Dhe pastaj vjen gërma m. M është në ngjyrën jeshile. M, mira. M. M says M. Motor. Vroom, vroom. My bus has a loud motor. Le të heqim edhe gërmën m dhe marrim gërmën n. Gërma n është në ngjyrën blu. Vendosim gërmën n. N, nëna. N. N says N says Every Shtypim letter përsëri. makes an N. Noisy. This bus has a noisy engine. Cila gërm vjen mbas gërmës n? Vjen gërma një. Një, njëshi. Mbas gërmës një vjen gërma e bukur o, e cila është në ngjyrën e kuqe. O, ormira. O. O says O. And O says O. Every letter makes a sound. O. On. Everyone get on the bus. Pas gërmës o vjen gërma p. P është e verdhë. P, Petriti. P. P says P says Every letter makes a sound. P says Shtypim përsëri. Passengers. Are the passengers ready to go? Heqim gërmën p. Pas gërmës p është gërma q. Është në ngjyrën blu. Q, qeni. Q. Q says Q. Q says Q. Shtypim përsëri. Q. Quick. Hop on quick. We're running late. Pas gërmës q vjen gërma r. Është e verdhë. E ngjisim këtu. R, Rudina. R. R says R. Shtypim përsëri. Says R. Red. Red light. Stop the bus. Kush vjen pas gërmës r, të dashur miqtë e mi? Vjen gërma r. R, rrota. Pas gërmës r vjen gërma s, e cila është jeshile.
sa I miri. Shtypim Mëson. E shtypim përsëri. Sit. I love to sit right next to the window. Heqim gërmën S. Kush vjen mbas gërmës S? Mbas gërmës S vjen gërma sh. Shpëtimi. Po mbas gërmës sh, kush vjen? Vjen gërma t, e cila është blu. Teuta. T says T. Turn. Hold on tight. Sharp turn ahead. Heqim edhe gërmën T. Këtu mungon edhe një gërmë tjetër. Cila gërmë vjen mbas gërmës T? Vjen gërma th. Thika. Kush vjen mbas gërmës th? Vjen gërma u. E kuqe? Ura. Shtypim gërmën u. U says you. And you says up. Every letter U. Up. Hold on tight. We are driving up a hill. Heqim gërmën u. Pas gërmës u vjen gërma v. Është jeshile dhe vendosim këtu. V. Violeta. V says V says every letter makes V. Van. I see a big van driving by. Heqim gërmën v. Pas gërmës v vjen gërma dz. Është e verdh? Dz. Xixëllonja. X says every letter makes E a shtypim sound. përsëri. It's the first letter in X-ray fish. We have a pet X-ray fish in school. Heqim gërmën dz. Dhe këtu na mungon një gërmë. Kush gërmë vjen mbas gërmës dz? Mbas gërmës dz vjen gërma gj. Gjaketa. Po mbas gërmës gj, kush vjen? Vjen gërma y. Jeshile. Ylberi. Y says y. And Y says I. Y. Yellow. Yellow light. Better slow down. Heqim edhe gërmën y. Po mbas gërmës y, kush vjen? Vjen gërma z. Zana. Z says and Z. Zoo. We're driving to the zoo. Heqim edhe gërmën z. Këtu mungon një gërmë, e cila është edhe gërma e fundit alfabetit ton të bukur shqiptar. Kush është gërma e fundit alfabetit shqiptar? Është gërma zh. Zhapiku. Këto pra të dashur miqtë e mi të vegjël, ishin edhe gërmat e alfabetit ton, të cilat I studiuam me autobusin e shkollës. Këtu është shenja stop, e cila hapet sa herë që autobusi ndalet për të marrur ose për të lënë nxënësit e shkollës. Ndërsa këtu është një buton I muzikës, I cili jep muzikë dhe këndon këngën
e alfabetit. H-I-J-K-L-M-N-O-P Q-R-S-T-U-V W-X-Y-and-Z. Këtu kemi butonin që e ndes dhe e fik autobusin, pra këtu është në pozicionin e fikjes, këtu është në pozicionin e ndezjes, por është me volum të ullët, ndërsa këtu është volumi më i lartë. Si që thash, është nga leapfrog, dhe kjo punon me bateri. Kjo pra të dashur miqtë e mi të vegjël, ishte e gjitha që kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që na ndoqët në kanalin ton Phonics Collection dhe ju ftojmë të na ndiqni përsëri, sepse të tjera video shumë të bukura nga Leapfrog ju mirëpresin. Faleminderit. Edhe herë. Kjo pra të dashur miqtë e mi të vegjël, ishte e gjitha që kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që na ndoqët në kanalin ton Phonics Collection dhe ju ftojmë të na ndiqni përsëri, sepse të tjera video nga Leapfrog dhe shumë edukative ju mirëpresin. Faleminderit!